بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوبو e gjenë veten në të parën, në të dytën apo në të tretën. E janë zbashku ta lexojmë fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar thot: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الله إلى أرتو أرثوت باستاي نيو أظام ليبرين روبر وطان زجيانو زجيانور ديسا فريتوري يبون بادريتسي ظلم فيتس. Disa janë në rrugë të mesme, ndërsa disa me lejen e Allahut shkojnë me të mira përpara. Kjo është dhunti dhe mirësi. Të nderuar, femin hum dhalimun li nefsihi. Kjo është e para. Disa prej tyre i bën dëm vetes. Këta që i bën dëm vetës janë prej besimtarve, janë besimtarë. Por e dëmtojnë vetën duke i bo disa veprimet ndalume që janë haram. Wa minhum muqtasidun. Allahu i lartësuar thot, disa janë në rrugë të mesme. Sinqerisht, kush janë këta? Disa prej besimtarve të zgjedhur janë në këtë rrugë për shkak të kryerjes së obligimeve të Allahut subhanehu ve teala dhe ndalimit nga haramet. Por kanë mangësi në kryerjen e disa obligimeve, disa veprimeve vullnetare. Wa minhum sabiqun bil khairat, disa shkojnë përpara me mirësi me lejen e Zotit xhelle xhelalu, pra janë disa prej besimtarve përpara me veprime duke i kryer detyrimet, duke edhe i bo punt dhe detyrime, punt vullnetare. Andaj, pyetja, po e ri përsëris edhe njerë pyetjen, pasi që e dëgjove fjallën e Allahot. Tani, ti a jenë të parën? A jenë të dytën? A jenë të tretën? Është e rëndësishme ti, ti japësh përgjigje vetes, jo vetëm se me mendime, jo vetëm se me fjallë, por vepra dhe puna jote tjetë përgjigje e duhur në këtë pyetje. O Allah, na fal, na mshiro, na dhuro xhennetin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.